Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Zbuloni që farë shkakton kungulli në organizëm dhe kush nuk duhet ta konsumoj. Ashtu si të gjitha perimet me gjyrët të vert dhe portukali, kungulli është i pasur me vitaminën A. është veçanërisht të përstachëm për dietën sepse ka një përmbajtje shumë të ullët të karboidrateve. Kungulli ka rreth 95% ujë dhe për këtë arsye mund të përfshihet në dietën e përditshme të personave që i kushtojnë vëmendje peshës së tyre trupore. Nëse konsumoni kungull në dietën e përditshme ushqimore, përfitoni rreth 20% të vlerës së përditshme të vitaminës C, 10% ose më shumë të vitaminës E, kalium, bakër dhe mangan, 5% të hekurit dhe fosforit. Kungulli është gjithashtu i shkëlqyer për të luftuar sëmundjet kardiovaskulare kur janë në fillimin e tyre. Jo vetëm që mund të ndihmojë në uljen e rrezikut të infarktit, por redukton dhe parandalon formimin e gurëve në veshka. Antioksidantët, vitamina C, vitamina E, beta-karoten, që përmban kungulli i verdh janë fantastike për shëndetin e syve dhe ndihmojnë për të luftuar radikalet e lira. Antioksidantët do të luftojnë plakën dhe mbajnë të freskët fytyrën. Kungulli mund të konsumohet i kripur, i ëmbël, pure, byrek ose supa, dhe vlerat e ti janë mjaftë të mëdhaja. Kungulli është një nga perimet më të dashurat të vjeshtës. Kjo është qimi pasur me vlera, vitamina dhe minerale përmban pak kalori. Farat, gjethet dhe lëngjët e nëzira për e tyre janë shumë më të mira për shëndetin. Një perime tjilë arin tjetë pjesë e regjimeve ushqimore në mënyrë të ndryshme. Ato mund të konsumohë një se mbëllësirë, si supë, si, sup, si salatë, komposto, ose dhe si zëndësue si gjalpit nëse e përdori në formë pureje, në gatime me pjekje, thonë ekspertët të Healthline. Kungulli përmban kalium që ka një ndikim pozitiv në tensionin e gjakut. Antioksidantët e kungulli mund të parandaloj në dëme të shkaktuar të radikaleve të lira dhe të përmirsoj në shikimin. Kungujt e pa prerë mund të rua në një vënd të freskët në erësirë për redhë dy muaj. Shëndet i syve dhe sistemi imunitar dhe të përfitoj nga vlera e tyre. Kungulli është i mirë për sy dhe për sistemin imunitar, sepse është i pasur me vitaminën A. Një racion i me kungull ofron 200% të dozes rekomanduar dytore të këti ushqyesi, ka i shtëdo mësdoshën për organizmi. Shëndet i zemrës gjithashtu përfiton nga përdorimi i kungullve. Kungulli përmban kalium dhe antioksidante cilët mund të parandalojnë e sëmunget e zemrës, por edhe lojet të tjera të dëmtu të organizmit. Sterolet bimore të farat të kungullit ndihmojnë në ullja e niveleve të kolesterolit të keqë, të njëtjën rol luan edhe acidioindyror omega 3 që ullin trigliceride dhe tensionin e gjakut. Pesha juaj të kungulli është një ushqimi lehtë dhe me pak kalori, një racion i vetëm përmban vetëm 50 kalori i njëti racion përmban 3 gram fiber që do të thotë se do të ndjeni të ngopur për më gjatë. Ushqeu një më shumë me kungull. Përfshirja e kungullit në regjimin ditor ushqimor është të shumë e thjeshtë. Kungullin mund ta piqni në furrë dhe ta përdorni në antispasta. Por e në kungullit mund ta përdorni në supa jo vetëm për të bërë lëngun më të trash, por edhe për të zvendësuar yndyrën dhe karbohidratet. Përdorimet të kungullit në vend të yndyrës në gatime me perime më të ëmbëlsira mund të jetë gjithashtu një mënyrë e mirë. Shtojë një kungullin në kos bashkë me mjaltin për një recetë pikante, por edhe të ëmbël. Kungullin mund të përdur në lëngjë të flota të freskta ose në perime. Farat e kungullit mund t'i pishni ose t'i përdur në salata ose në perime të pjekura për të përfituar për vlerave të tyre. A i dini se kungulli është një perime të që mund të përmirësojë ndjeshëm shëndetin tuaj. Në këtë video kemi listuar të gjitha arsyet përse ju duhet të ha hani kungull si pas ekspertëve dhe përse duhet të ashtoni atë në gjithën tuaj. Ja ti të kungullit, një për e tyra është e sem pre shikimi. Një kungull mund të ju shiguroj 200% të sasive rekomanduar aditore për vitaminën A, nëse e mërë një atë sytë të tuaj du ju falenderojnë. Vitamina A nga kungullit siguron të njëtën një përfitim shëndetsorë, Një rezik më të ullet për të zhvilluar disaluje dhe së mundje dhe zjadët të mëshkrive dhe të prostatës. Studime të regojë nëse përfitim vjen edhe me konsumimin e ushqimeve me vitaminë A dhe mund të mërnit në të njëjtë mbrojtë edhe nga suplementet të vitaminës A. Përveç beta-karotenit, këngujt janë të pasur me vitaminë C dhe e, hekur dhe folat, lëndu shqyves e këto që forcojnë në sistemin immunitarë. Përfshirja e kungullit në dietë ndihmon në mirë funksionin e qelizave, lufton bakterie dhe shëron më shpejt edhe plagët, para tensionin e lartë të gjakut. Ngjyra portokalli e kungullit tregon gjithashtu se kjo perime është e pasur me kalium. Kjo është e rëndësishme për uljen e tensionit të lartë të gjakut. Farat e kungullit janë gjithashtu të pasur me minerale dhe sterole bimore që rrisin nivelin e kolesterolit të mirë dhe mbajnë në nënkontroll tensionin e gjakut. Janë të pasura me kalium. Studime të rëgojnë se nivele të larta të kaliumit mund të uli në reziku në goditjes në tru, gurët në veshka dhe diabetin e tipi 2. Një tjetër bonus, kalium i rrit gjithashtu dëndësin mineralit të kockave duke përmirësuar shëndetin e kockave. A i ndihmonë edhe për të rënë nga pesha. Kungujt janë të larta në fiber dhe uli nivelin e kalorive. Kjo do të thotë si unë bajnë të ngopur për një kohë më të gjatë. Fibra në dietë ndihmojnë edhe në shëndetin digjesiv, kështu nuk do të keni probleme me kaps lëkun. Për një gjumë më të qetë, fara dhe kungullit janë të pasur me tripofan, një aminoacit që ndihmon në prodhimin e serotoninës. Përvec se ju ndihmon të ndjeni më mirë serotonina promovon gjithashtu një gjumë më të mirë për trupi. A e mbron lëkurën. U antioksiduese e beta karotenit të kungullit ndihmon për të luftuar efektet e plakjes në lëkur. A ndihmon gjithashtu në lehtësimin e inflamacionit mbron shëndetin e zemrës. Reziku për të shfaqur së mundjet e zemrës ullet me rritjen e niveleve të fibrave. Fibrat janë dhe pasura me këto minerale, përveç fibrave dhe vitaminës A dhe kalium i luaj një rol të rëndësishëm edhe në shëndetin tuaj më të mirë për zemrën tuaj. Kungulli është një nga ushime dhe pasura me vlera ushqyese, më i mirë i sezonit të vjeshtës dhe mund të shtojë në mënyrat të ndryshme në gatimet tuaja. Tullet ti, fara dhe vaj janë gjithashtu të mira për shëndetin. Dhe ekspertët u shqyërjes ka në zbuluar disa nga arsyet përse duhet të konsumoni kungullin sa më shumë. A i ndihmon për të rënë nga pesha. Kungulli përmbanë shumë pak kalori dhe karbohidrate, pra nuk ka as një arsye përse nuk duhet të përshjet në djetën tua një shqimore. A i ka një shqe shumë të mirë të njashme me patate në ëmbël, prandaj mund të konsumohet nëse po përpicheni të bini nga peshat. Kjo perime ju bënë gjithashtu të ngopur për një periull më të gjatë, kështu nuk do të keni dëshirë për të ngrënë mbëlsira. Kungulli përmbanë shumë fiber, rrët 3 gram për një racion. Pra ju mbajnë të ngopur për një periull më të gjatë kohore, të regon ditologe Kassandra Barnes. A është i mire dhe për lëkurën. Kungulli, bashkë me perime që karotat patate të ëmbla, përmbaj nivele të lartat të beta karoteni dhe karotenoide që janë përgjejtëse për njërën e tyre portokalin. Beta-karoteni konvertojë në vitaminën A, brenda trupit, që është një nga lëndë dushqyese më të rëndësishme për lëkurën dhe ndihmonë rezistencën e dëmeve dhe lejon shërimin e shpejtë. Kjo përbërës funksionon gjithashtu si antioksidant pas i pengon dëmtimin e qelizave nga radikalet e lira që mund të qojnë në plakje. I pasur me antioksidues natural Vaj i farave të kungullit përmba nivellet të lartat antioksiduesve natural, si dhe acideve yndyrore të pangopura, Ajo është sidomos i pasur edhe me një formë të vitaminës E, e quajtur gamma tokoferol, që është antioksidant i fuqishëm. Studimet të mëparshme kanë treguar se ky përbërës mund të ul inflamacionin dhe mbron kundër llojeve të ndryshme të sëmundjeve. Shkencëtarët kanë zbuluar gjithashtu se ai aktivizon gjenet që parandalojnë në sëmundje të Alzheimerit. Ai përmirëson shikimin. Keni dëgjuar mitin se konsumimi i karotave ju ndihmon të shikoni edhe në errësirë? pa vlen e njëta gjëve për kungullit. Kungulli është i pasur me beda karoten, që trupi e konverton në vitaminë A dhe më pas e zbërthe në retinol, duke siguruar syve e retinol, parandalohen së mundit degenerative të syve. Kështu përmirsohet shëndeti syve dhe nga dalësohet rënje e funksioneve të retinës që mund të shkaktojnë në verbi. Një racion me kungullit është një mënyre lehtë dhe shishme për të marë sasin e rekomanduar të vitaminës A në djetën tuaj dhe i mos nguroni që ta shtoni atë në djetën tuaj për të përfituar në maksimum për e vlerave dhe ti, dhe përfshirë një kungullin në djetën tuaj për të rritur edhe vlerat në organizëm. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëdhim të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëdhim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prakje në ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas ta dë gjonit këtë video, do juftoja të i bënit like, dhe da shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.